Ujku rikthehet në gjykatorën e speciales për pjesën finale të gjykimet. Për ish pjestarin e uqëkës që barte këtë nofk gjatë luftës, pjetër shala, gjithë jave në 3 të prilit do të thuhen fjalet përfundimtaren nga prokuroria, mbrojtja e zyra për mbrojtjen e viktimave. Zyre prokurorit të specializuar i njës fjallën të hënën për 5 ore gjysma. Në pjesën më të madhe do të ashtjeloj fajsin e shalës rreth akuzave për ndalim arbitrar, trajtim mizor, tortur dhe vrasje të paljetëshme. Në fabrikën e metalit në kukës, ndërkash për 30 minuta, do të zbuloj se sa vjeti kërkon dënim për pjetër shalën. Krimet e luftës me shka ngarkon prokuroria ish komandant ujku mëtojt të i ketë kryer ndaj 8 viktimave. Për to gjatë martës fletë zyre Simon Laws, i cili do të kërkoj shdëmëtim financiar për to, si që pati ndodhur me 8 viktimat në rasten e Salim Mustafës. Akuzave të fundit u përgjigjet edhe një herëmbrojtja të martën e të mërkurën, duke finalizuar fjallin përfundimtare me 15 minuta të kërkuar nga vetë pjetër shala. Gjithë procesin dhe i nga 21 shkurti 2023, kur nisi gjukimi, zgjati 40 ditë gjatë të cilave u dëgjua në 22 dëshmitar, 10 të prokurorisë 2 nga viktimat e 10 të mbrojtjes për fshive primtare deputet të kuvendit. Pas fjallëve përfundimtare të kësa trupi gjykues për pilona gjykimin brenda 90 ditësh duke mbyllur gjykimin e dytë për krime lufte në dhomat e specializuara. Për këto vepra, i vetëmi rast të hapur do të mbetet i katërshës, nga se rast tjera janë të gjitha për pengem të drejtsis.